Ekipi kryqëzor fitoi sot 3-0 në Shkodër, por Sara Malaj ishte pjesë e skuadrës kryqëzore përballë ish skuadrës së saj të Vllaznisë. Urime për fitoren. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Kjo lojë kishte emocionet e veta, sepse me lut para shoqeve që kam pas të ish ekipit, është pak emocion se kur ishem të marr pikat, është pak e vështirë. Por që duhet më dhënë maksimum të ekipit që jam, edhe përmesinu sa më elta dhe sa më. Shumë e knaqën, jam jashtë duke njështë e knaqën, janë gjitha që kam kërku edhe që kam ofru, janë gjitha të pëtsume. Rritja Vllaznisë në këto nivele që pretendohet jetë edhe më e madhe që ngacmon për një rikthim në Shkodër? Kjo rritje ishte shumë e mirë, më shumë mirë që Vllaznia ka marrë diçka përsipër, edhe ashtu rrit dita ditë, sepse shumë i kanë humbur shpresat e Vllaznia, por Vllaznia mundet më çuë më rikthypre. Por që besoj që ne jena ekip për kampion, edhe jena fizikisht edhe gjithamat të kompletum edhe më të fort në kampionatin shqiptar. Në fakt ka një projekt sipas drejtuesve për rikthimin e lojtarëve cilësorë të Vllaznisë së Shkodër. Nëse bëhet kjo realitet ky projekt, jeni gati për rikthim? Nuk mund të them para kohë. Do diçka tjetër, pam se familja Malaj ishte tëra në transporti dhe babai juaj tifozi numër 1 për Jurë dhe Skënderbeun. Po. E po, pavarësisht se kam ndryshuar ekip, Alla ta e mbështesi normal Vllazni, por kur të lujnë fëmija, do të me mbështet atë jashtë kur është të lujnë fëmijave. Si e parashikon në shënë arshme të Skënderbeut? Për shdo në ishë edhe ma mirë. Sukses e Sara. Shumë falim njerës.